Ndodhemi pikërisht në vendin ku sot gjatë pasdites në fshatin Trstenik të komunës së Drenasit ka ndodhur një aksident fatal. Si pasojë e këtij aksidenti, 2 persona janë lënduar e njëri prej tyre nuk ka arritur t'i përballojë plagëve. Aksidenti i sotëm ka ndodhur pikërisht tek këto tabela ku paralajmërojnë që pak metra më poshtë është edhe një rreth rrotullim. Rasti është konfirmuar edhe nga policia e rajonit të Prishtinës, ku kanë treguar se në aksident është përfshirë një vetur dhe një motociklet, ku si pasojë e saj janë lënduar 2 persona, njëri prej tyre ka vdekur. Zëdhënësja e policisë së rajonit të Prishtinës ka treguar se policia ka filluar hetimet për të zbardhur rastin, pra për të zbardhur rrethanat që kanë dërguar deri tek aksidenti, ndërkaq personi i cili po voziste makinën kanë treguar se është dërguar në mbajtje. Lidhur me aksidentin ka reaguar edhe kryetari i komunës së Drenasit, Ramez Ladrovci, ku ky i fundit i ka shprehur ngushëllime familjes së të riut që humbi jetën në aksident sot gjatë ditës në fshatin Trstenik të komunës së Drenasit. Me trishtim të thellë kemi pranuar lajmin për aksidentin tragjik që ndodhi në fshatin Trstenik, ku si pasojë ka humbur jetën djali juaj. Në këto çaste të dëmshme ju shpreh ngushëllime me sinqeritet dhe bashkëndjejme ju për këtë humbje të madhe, thuhet në ngushëllimin e Ladrovcit. Vdekja e riut mashkull është konstatuar këtu në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Drenas, ndërkaq personi tjetër i cili ka qenë i përfshirë në aksident dhe ka marrë lëndime është dërguar në QKK në Prishtinë. Ndërkaq sipas mjekëve në qendrën klinike universitare të Kosovës, personi tjetër që është lënduar në aksidentin në Trstenik të Drenasit është duke marrë trajnim mjekësor nga mjekët dhe gjendja e tij po mbikëqyret. Ndërsa disa persona kanë vdekur në Florida të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ende nuk dihet numri sakt pasi një grua shtiu me armë zjarri në ambientet e Universitetit Shtetëror të Floridas. Raportohet edhe për shumë persona të plagosur, prej tyre edhe në rrezik për ta humbur jetën. Qindra student ikën me vrap nga qendra studentore, kur e dyshuara u shfaq me armë dhe shtiu në drejtim të njerëzve. Autoritetet kanë arritur ta arrestojnë atë dhe e kanë dërguar në mbajtje. Ndërsa një atentat ndodhi në Lezhë të Shqipërisë sot në mbrëmje, ku vdiq 64 vjeçari Gjovalin Prendi. Sipas mediave të Shqipërisë, vrasja ka ndodhur në një lokal. Rastin e ka konfirmuar edhe policia, që tha se po i heton rrethanat e krimit. Tashvonë në mbrëmje, mediat në Shqipëri raportuan edhe